Vrojtimi i sapo publikuar nga Banka e Shqipërisë mbi aktivitetin kredituës në vend zbartë se huamarrja për bizneset është shtrënguar gjatë tremujorit të dytë të këtij viti, ndërkohë që e kundërta ka ndodhur me segmentin e individëve. Sondazhi zbartë se shtrëngimi i kushteve e termave të kreditimit u arrit nëpërmjet elementëve çmim dhe jo çmim. Kështu, bankat raportuan marzhe më të larta kryesisht mbi kredit me rrezik. Shtuan numrin e kushtëzimeve në marrëveshjet e kredisë të nënshkruara me bizneset, rritën komisionet, reduktuan madhësinë e kredisë të akorduar bizneseve, si dhe përcaktuan kërkesa më të larta për kolateral në raport me kredinë e disbursuar. Po ashtu, shkalla e miratimit të kredive për bizneset u raportua më e ulët në tremujorin e dytë. Pothuajse të gjithë faktorët u raportuan të kenë ndikuar në këtë rënje. Të ardhurat nga ushtrimi i aktivitetit, perceptimi i bankave mbi rrezikun për gjendjen financiare dhe për perspektivën e sektorit ku operon bizneset, si dhe statusi i kredive aktuale dhanë ndikimin më të lartë në shkallën e refuzimit të kredive për bizneset. Shtrëngimi vjen në një moment ku kërkesa për kredi e bizneseve u raportua në rritje edhe në tremujorin e dytë. Kërkesa e lartë për kredi u raportuar në segmentin e bizneseve të mëdha dhe në mbulimin e nevojave për likuiditet. Ndërkohë kërkesa për kredi nga bizneset e vogla dhe të mesme ishte më e ulët. Ndërkaq standardet e kreditimit për individët u lehtësuan në tremujorin e dytë të këtij viti. Lehtësimi i standardeve u vërejt në të dyja kategoritë e qëllimit të përdorimit të kredisë, si në kredit për blerjen e banesave, ashtu edhe në atë konsumatore. Faktorët kryesorë që mbështetën lehtësimin e standardeve të kreditimit për individët ishin thyrësia e shtuar nga konkurrenca në sistemin bankar, si dhe perceptimi i bankave mbi zhvillimet aktuale e ato të pritura në tregun e banesave. Faktori kryesor që ndikoi në kaun shtrëngues ishte perceptimi i rrezikut mbi aftësitë paguese të kredimarrësve.